Pas kërkesës e ishë kontraktorit e inteligencës amerikane Eduard Snowden për azil politik, Ekuadori është vënë një diskutim komptar. Më herët, presidenti Rafael Korea i ofrujnë bështetje themeluesit e Wikileaks Julian Assange, që të shmang të ekstradimin për në shtetet e bashkurat Amerikës. Presidenti Ekuadori të Rafael Korea deklarës të të ndiqet e njëta procedur për qështjen Snowden. A i kërkoj të luftoj qdo lë i presjoni sidomos nga Washingtoni. Snowden është ende në Rusi, duke shmangur kështu një mandat arresti të lëshuar nga shtetet e bashkuarat. Që ku Rafael Korea mori postin në 2007, mërëdhenet e ti me Washingtonin kanë qënë të tensionuara. Presidenti Ekuadorit Rafael Korea më heret ka dekleruar se përmes marveshjeve trektare, shtetet e bashkurat Amerikës, po të tyrojnë shtetet Amerikanu Latine ti në nështrojnë atyre. Korea ka i qurdor nga promovimi i trektisë andeve dhe akti shfarosis e drogave mes Ekuadorit dhe shtetet e bashkurat Amerikës. Kjo marveshje rion të disa produkte ekuadoriane, si lullet dhe zarzavate të hyni në shtetet e bashkurat Amerikës me tarifat të reduktuare importi. Problemi tjetër kryesori e Ekuadorit është monedha e ti zyrtare. Ekuadori, si moneda të ti ka dolarin Amerikan, kështu që mbështetet në eksport për të fituar para e për të përdoru në vend.